Punkt e fushës kanë qenë shumë të shtira këtu në herë për para atje. Për shembull, dej sa kanë shtri grunin, dej që kanë që kërë, frinjë, duf punë e madhër shumë për shembull, dritin. Edhe kështu që një familje aty punojnë vere se shtin grunin, kërën e frinjë, e shtinë në hamare, këtë asi, tha dhe rahatuar kishin, tha kur erë vjeshta, thaj zëti shpisa, e kësh marrë tha kje, tha dulë, tha më pëdon me mjëllë, tha grunjat për mirë, tha peqke farën. Kur dulë tha një nëmëse peshe, tha, kur ka po, e tu nga, tha të shkën shpi, tha i është për e bëna ty në ojë këna, ta shkatët, e fa i shtranuë. Që është bërë tranuë, dilë një këshyrë një, na menzi këna shti grunin mrena, a i shdaj peqke për ara.